Shi madra të pjetë. O acit, më shajtë në dy pjetë motra këtu në San Benedetto, bu. Ju që thoni ke frikë, hajde më testoni njoni, hajde. Hajde më dekt familja, po s'ta futa më thika, po s'ta bona barkun të kulloj se makaro, hajde jerë. Hajde ta qisin natën aty në ty, hajde. E mos rrini tu e dhon gojës kot, kur si njihni njerëz, mos i nënvlerësoni njerëzit se u birojnë njerëzit, ngjoni mu. Mos i nënvlerësoni njerëzit, asnjëherë nënvlerësimi është gjë më e keqe te njeriu. Të mi ram qafet atij që mbledh plera me rëpshit ta fut me lopat ka koka, si ik truni. Le të shakull në tokë. Pidh motrën, dhe i kem shi motrën e njonit të burë, se shiva i pidh tu nga San Benedetto, ishte shqiptare. Dhe i kem shi motrën atij, 100%. Kur dola nga burgu, shiva i pidh tu unë. San Benedetto, dhe i kem shi motrën atij. I thash unë, ta kam shi motrën, i thash, të pres tu. Më edhe motrën ta qi dhe i erdhë. Ma të Shajnë për Instagram, apo për kujtojnë se kam frikë, unë a kupton. O, pidh motra. O, qifsha motra. Unë që 10 vjeç kam vjedh, ja kam qi motrën, 10 vjeç tu zi me njerëz, me tu gjut tulla robëve. Ta vinë më shajnë mu, pidhi thonë. Po mos më ka prek njëri në Shqipëri me dorë, a më ka prek njëri me dorë mu në Shqipëri s'ka pidh motrës, unë shih rob, ta kupton, unë nuk i bim qaf njeriu të për kokë familje, po kështu shih motrën, ndal qef qoft nipi filanit, qoft nipi pidhit motrës, a kupton. Me më prek njëri mu në rrugë, ja qi motrën, a kupton, në rrugë. Mu s'ka pas pidh motrën me më ndalu në rrugë dhe me më prek me dorë. Unë ja qi rob, nuk ai nuk 24 orë nuk gjendet më, ja qi rob të e ther para shtëpisë vet, ja qi rob. I shkoj mu në derë shtëpisë. Në këtë rraf në njoni më pjetë sonë, sajtë se si besoni, a kupton, po mu s'ka prek njeri me dorë, se unë u qi motra, ta kupton. Unë rrim në punë time, nuk shaj njeri, rrim në hall tim. Unë u qi motrën, kush më bjem qafë, a kupton, ma aq takat sa kam, se mu ma jep takatin i modhi Zot. Kur bjem qafë ti pidh motre, mu ma jep takatin e i modhi lartë, edhe të qi rob, të shkri komplet si njeri. Unë nuk i bim qafë kërkujt, shof hallet e mia, terezit e mia, kam hallet e mia. Po njeri me dorë s'ka pas pidh motrën me më prek në Durrës, mu me më nalue, me më thonë, ku je dhe, me ma fut shpulla. Se me bo mi ram qafë robëve, të nalojnë njerëzit, kapin, të rrafin, të bëjnë punë, s'i kam ram qafë kërkujt, edhe s'kam toleru njeri, a kupton. As jam tu bo si i fort, po thjesht jam tu prit ata që më kanë ram qafë, edhe kaq do zgjidh muhabetin me ata. Si s'kam follow, të kam follow, më thaj. S'na s'më dil të më follow, na ishim dje. Apo ke dhe ke adresë tjetër. Jo më këtë kam, po, po ku dëgjon është prish fare ky TikToku, po. Po pres se dy veta këtu të më shajtë në Instagram më tërshira dhe. Po ti ke për lesh ti? Më vdek familja jo, më shajtë në pidh motra, tha mu jam mësu me ato TikToku ne të shim rob, tha. Nuk du shim motra në pidh, po i pres tu. Po profesor. Po pro. Çka ke më shejkë? Po i ke se i kam futëm në shtëpi, e shoh se Jo, më rob shtëpia, jo do t'i presë me fytyra, u dola me fytyrë, i tregova dhe venin ku jam, shtëpinë. Thash hajde u pres tu në rrugë. O shejk, çka ke? Po, po mori njëri në Instagram, tu mira hapa, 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 unë ta do të qi rob, ta ke ngacmu dashurën time, tha unë jam filan fistego, jam nipi filanit. Unë ta qi motrën ty, thashë nipit filanit, e kujt ta ja qi grunën atij që përmend emrin ti, hajde të pres tu, thash qifsha, ro. Jam pidh motra, jam cu, na kam parë nëpër Instagram, nëpër TikTok, a kujtojnë se kena frikë, a kupton. Unë kam hallet e mia, unë prandaj i largoj njerëzit çu, a kupton, s'do të kem probleme. Tani do të bëj një pyetje, ç'a po kërkon aty tani, ç'a po pret? Po po unë po rri këtu me si vete të shi po presja dy veta me janë ngul atij shoferit, tha ishte, tha unë tha jam 2 metra, tha unë ty të kap me lapra, tha me shpulla, tha. Hajde thash po sa hongër tik qafë, thash ta shi moton. Po 2 metra, po edhe 4 metra me qenë ti, thash do ta shi moton. Po kupton kështu e por duan me, a kupton duan që ti thosh më fal, a kupton? Më fal edhe të marrin për varikarin. E ke dajën aty afër pak. Po ça daja është në gjumë burë, ça daja? Qa legjende e ba. Po i ke futu mre në shok, po i ke mësë mre me tipa se të gacmojnë. Jo, vlla, se më ka ikë truni, nuk ka gjumë për mu sot. Ika, Olc, ika, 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 se po i Ike futu mre, ike futu mre. Më, jo, nuk ike për kokë familjes, Ike futu mre, ike futu mre në përse le në. Jo, jo, se do të shirë, ro. Jam San Benedetto, tha pidh mu atë qifsha motrën. Pidh motrën. Më ka ikë truni o për kokë plan, nuk po duroj dot më obri, kam duru njerëzit e përdejmë, sot i kam duru për kokë familje, nuk kam më durime, kurse do bëj, rrezikoj 10 vjet burg të më me këto motërqira, bu, nuk kam më nerva, bu. A kupton, nuk, nuk, nuk po, nuk po shia, po më dhemb dhe koka, bu. Si jam mo me 3 muaj burg iku she iku për lash. Jo, më ja kam bo 10 muaj, jo, s'pa dal fare, jam bo si i tërbum, o plak, nuk kam më durime, bu. Po jo, jo, si quhen këto që janë në shtëpi, është, se edhe këto burg i quhen. Si quhen se arrest shtëpie. Se edhe këto burg i quhen. Më rrok shtëpie quhet burg arrest shtëpie, po jam me braçalet në kamë, bu, si si më nxjerrin mua ato natë. Po mirë, po si quhet, e sa bone kështu burg, burg. 6 muaj. 6 muaj barika. I futu mrena ore, se shoferi ja ka fut gjumit, thot ky. Tamon e ka fut gjumi, që, e, profesor. Ika, ol, ika, ika se jam tu i prit, sa kam seriozisht vlla, se nuk jam tu pas. Ika. Futu me, futu me në shiko, shiko. Po, ku do rri gjithë natën, ata se jam fiksu sot. Unë pa i ratin shoferit, sa ishte qerosa i 2 metra, tha, unë ty tha, ma e men çfarë do të bëj. Tha, hajde pra të A i qif. ke puna i foto, i ke puna i foto. Po e kam me screenshot me kështu, po s'du ta nxjerr këtu se i jap fan pidh motrës. Nxjerrë këtu ti bëjmë presion. Po jo mos se qis tu unë, por kur vi këtu, do ta shohin këta live, i thash unë, ta bona screenshotin, thash unë, po do të jap fan. Thash unë nuk do të nxjerr aty, po të pres tu, i thash unë, në live hap shohin dhe njerëzit, sa gangster je. Po kotën ngecën kotë, por dun dun të bëjnë emër kot me mua. Lungo. Ika, ika, ika se jam i tensionu më olt, ika, ika vlla. Ik të zoti, ik. Po Hajde, vetëm o, zoti, hajde. Thuj pa do të sjell ndonjë shok aty, se kam shok Asnjë aty. kam shok këtu gjithë, i kam këtu. Seriozisht e kam. Për zotin, nuk kam nevojë o burlet më Ti rrafë. them pe Po s'kam pirë mall për kokë të familjes, s'kam pi mall, se s'pi mall unë, më plasi kari mu me pi mall. Lezëm ka ikë truni, e kam 10 muj myllë, i qifsha motrën, tu mram qafë, llodhë rop qimi, më ja qifsha rratën. Qa kam me mu këta pidha motre, më qifsha rop. I futur mrena shejk se do të tankot njeri aty. O le të në qojnë në burg, o vlla, le të në qojnë në burg. Ja kam qi motrën pidh, nuk, nuk, nuk futem mrena unë. Le të vi shteti, le të vi, kush do të pak në të vi shteti, masi të zihem ato motërqira. Se kam krevatin gati aty, po më presin. Aty do shkojmë, se është e shkujt më vlla, se ne vetëm me të pahecme, vetëm me pahecme na kanë ndjek gjithmonë. Aty do shkoj unë, atje kam vendin, unë e di unë se s'jam për jashtë unë burr. Atje se s'lejnë njerëzit me nejt jashtë. Po isha, isha tu nejt tamam me i qifsha motrën. Se unë i hap requesta, ta kupton. Kur ky pidh motra kishte boj 20 kamata, hapa, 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 unë tha, ere ti pidh motrën, tha, pse sa hap ti, tha, ma e men tha çfarë do të bëj, tha, ku je tani, ku je, tha. Jam filan fisteku, nipi filanit, qifsha rop ty, thash, e dajës tata, e nipi kujt je ti ta qifsha fisin, do t'u qi motra të dyve, kishin pi mall më duket motërqira. Prit aty, tha, se do të vim aty tani, tha. Unë po i pres prit motrës, jam të ardhë. Po se erdhën ata do t'u qi motrën, do t'u shkoj unë, kudo që t'jenë, do t'ja qi, ma kam da menin unë tash, nuk, mu nuk më ikët ka truni fare, nuk më ikët ka truni fare. A këto rrjetet sociale më ja qifsha motrën këtij TikTokut, kush e ka shpik TikTokun e Instagramin, kush e ka shpik këto pidha motre. Duke se po vinë. Inshallah s'bin shtetin motër shirat. Po, më duke se pun shtetin pidhë. Jo, s'e ka shtetin. Ulli, po për kokë të familjes shtetin e kam frikë, o vlla. Shtetin e kam frikë, ata e din ku rri unë, o vlla. E din se ja tregova shtëpinë unë. Për kokë plakës unë vetëm shtetin kam frikë, ata si kam frikë fare, nuk ma kari. Shtetin e kam frikë unë shoku, se shtetin kam kam eksperienca të këqija unë me shtetin. Ju që se keni frikë shtetin, s'keni pas eksperienca në me shtetin. Me shtetin nuk ham dot unë, vlla. Ngjati si alfa, burr. Kam pas eksperienca të këqija me policinë, unë që 10 vjeç, që i vogël. E kam frikë shtetin unë. Me shtetin nuk ham dot. Për shtetin respekt për shtetin unë me shtetin vetëm me shtetin nuk ham dot. Vatatin më të shqirit, të do me bo emri. Pidh motrë. Dolën këto komshi të qjarë, pidh. Më rob shtëpie nuk jam tu nuk jam tu rrejtë. Po të ketë punë i pidh motra ata, se 100% të ketë punë e njoni ata. Po do t'ja qi motrën, siç do vinë do ikin pidh motra. Po do t'ja qi robtër për kokë plakës, do t'ja qi motrën, mo vdekt familja, o nuk, nuk pys mo, ja kam qi mo, nuk më sos durimi. Nuk kam mo durim, o vlla. Nuk kam mo durim, i qi fsha motrën. Nuk kam mo durim, ja qifsha motrën, se s'po vinë, s'po nalojnë më motërqimat. Nuk kam mo durim, më vdekt familja, do t'ja qi motrën, o vlla, mu më ka ik truni. Ka ik truni, e di si jam bërë për kokë plakës, nuk më dhimbset më as vetja mo tani, e kupton, le të më rrafin, le të më gjujnë, po të paktën t'i gjuj herë, t'ja qi motrën, e kupton. T'i bi herë, t'ja ngul thikën dhe le të më vrasin. Po të t'ja nguli herë thikën pidh motrën, le të më rrafin, pastaj nuk e rruj karin. Është t'i kërcej herë pidh motrës. Nuk e ka imagjinatën ai si do t'i kërcej unë atij pidh motrën në qafë direkt t'ja ngul. Nuk e ka, nuk ja, nuk ja kap imagjinata atij, e kupton? Nuk do ta le dali as nga makina, do t'i kërcej si për makinës shu. Është do t'ja ngul vap, dhe them gjuj tani o pidh motrën. A qifsha, rap. Po kum tha mu jam nipi filanit, a ta qifsha fisin, a pidh motre. O sa inati kam ta që thonë jam nipi filanit dhe nipi filanit, atë. O sa mik truni, o si man kartë tjerëve këtare. O i qifsha motrën. Si man kartë tjerëve. A di sa inat më vje, o vlla, me rob shpije. O qa force më jep zoti mu në këto momente, me rob shpije. A di qa force kam apo jo? Me rob shpije, me i ngret me gjithë makinë, mu shi, fakt me i shi rob, me i përplas, me i ngret me gjithë makinë zgupthi. A di qa force më jep zoti mu kur më bim qafë njerëzit apo jo? Nuk e keni ide, na kupton, nuk, nuk ja kap imagjinata. Qa force më vjen? A kupton, bëhem hekër, shia motrën. Ma jepi modhi zot, kur më bin njerëzit në qafë, edhe i shef gjonat. I shef se jam me drejtën time.